23 prilli është dita botërore e librit dhe doja ta nisja me një shprehje të Umberto Ecos. Kushdo që nuk lexon, kur të jetë lakur do të ketë jetuar vetëm një jetë. Lexuesi do të ketë jetuar 5000 vjet. Ai ishte atje kur Kaini vrau Abelin, kur Renzo u martua me Lucian, kur Leopardi vështronte në ëndje pafundsinë, sepse leximi është e pavdekshmërinë në kohë. Mendoj se librat janë si njerëzit, në kuptimin që ata hyjnë në jetën tonë në momentin kur ne kemi më shumë nevojë për to. Emma Thompson. Librat janë një shoqëri e kënaqshme. Nëse hyni brenda një dhome dhe gjeni plot libra, madje edhe pa i marrë ato nga raftet, ato duket sikur flasin me ty dhe të urojnë mirëseardhjen. Të hysh në librari dhe të nuhasësh aromat e letrës është magji që pashpjegueshmërisht askush nuk i ka shkuar në mendje për ta ruajtur në shishe. Pyes librat e më përgjigjet. Flasin e këndojnë për mua, disa më sillin busjeshje në buz, e disa të tjerë më shëdhimin në zemër. Sa të tjerë më mësojnë të njohë veten. Francesco Petrarca. Është një gjë, dhe librave, ato të bëjnë të udhëtosh, pa lëvizu këmbët e tua. Nuk është e nevojshme të djegësh librat, për të shkatruar një kulturë. Mjafton që njerëzit të ndalojnë të lexuarin. Ku mbaron një libër dhe e ndyrë, brenda ka një fletë më shumë. E jotja, Fabrizio, ka shumë. E dua ta ndyrë një shkore të Malaya Yousafzai, vajzë nga Pakistani që mori çmimin Nobel, që e bën të studionte pavarësisht kushteve kundër arsimimit të duar. Në një librit dhe si e lapsit tuaj. A është arma më e laps. Një fëmijë, një mësues, një si e laps dhe një libër mund të ndryshojnë botën. Malaya Yousafzai. Ju faleminderit.